Pranvera po vjen, por trupi jo gjithmonë reagon pozitivisht. Lodhje, dhimbje koke, apati, gjendje dopësie, mungesë oreksi apo çdo gjë fillon me rilindjen e stinës. Të gjitha këto i atribuohen asaj që në gjuhën e popullit quhet periudha e ndryshimit të gjakut. Mjeku patolog Servet Hyra shpjegon se në të vërtetë ndërrimi i stinëve nuk ndikon njësoj në organizëm të ndryshëm, pasi jo të gjithë kanë një mënyrë të rregullt të mirë ushqyerjes. Me ardhin e pranverës ndryshon edhe stili i të ushqyerjes edhe i veprimtarive tjera fizike, sepse pranvera përkon me shtimin e orëve të ditës, me rritjen e rrezatimit diellor më tepër, dhe sigurisht që shtohet aktiviteti fizik dhe rriten dhe temperaturat, dhe organizmi kërkon pak kohë të përshtatet kësaj periudhe që ka të bëjë me rritjen e temperaturave. Dhe kjo kohë përkon me atë që përkthehet, që thotë që është me lodhje fizike dhe me dietë derisa të adoptohet, se ndodhen ndryshime në metabolizmin e organizmit. Pastaj, masazh duhet të marrin? E mirë, ju këshillojmë që ne zakonisht të gjithë klientëve të banorëve dhe popullatës, si këshilla jonë do të ishte që të rriten mënyra e ushqyerjes. Ushqyerja të jetë e sakt në proteina, në yndyrna dhe në karbohidrate. Të shmanget ushqyerja me glukozat e tepruara. Dhe në ushqimet që përmbajnë më tepër këto karbohidrate, të gjithë janë mishi, zakonisht peshku që përmbajnë. Dhe ushqimet me përmbajtje yndyrore, që janë vaj ullirit dhe vaj sojës, vaj misrit në konsumimin tjetër, kurse përsa i përket vitaminave, i kanë që të gjitha ushqimet të zarzavatet që përmbajnë, duke filluar nga vitamina B1, B6 dhe C-ja që janë më të domosdoshme dhe më të nevojshme për të periudhë. Ndryshimi stinor në fakt shihet si një periudhë tranzicioni, me të cilën i gjithë organizmi i njerëzit bën përpjekje për t'u ambientuar me stinën që vjen. Rrizimi i stinës kundrejt pozitivitetit që sjell pranvera mbart me vete edhe pasoja negative. Sistemi që preket më shumë është ai kardiovaskular. Incidencën më të madhe për t'u prekur e kanë ata që vuajnë nga zemra dhe hipertensioni.